Haxhi, jo, ashtu jo, po hoxha di. Po se ka fare, po, për to tani është si nuk të mund të. Ta politikën, në më atë. Musa Fratari, Janë ditur ato janë. Skënder Çaçi. Ja pushkët partizane. Stenda. Nuk kemi kohë se na kanë ikur shokët përpara. Po kjo meriton të shifet me vëmendje më pas. Ja, ça kujton nga kjo histori? Me një intervistë tonë. S'kam të më fare. Ma s'ke qenë? E, po jo, s'po me jo, po i jam pasardhës. Jo, jo, mirë. Mund të them mbi 10 herë. Të luftohet për pavarësinë kombëtare të popullit shqiptar dhe për qeverinë popullore demokratike. Ka kaq shumë parulla dhe slogane të asaj kohe, është për të parë me qetësi. Fiks.